Universiteti Fanoli organizoi konferencën shkencore ndërkombëtare të dedikuar kryesisht zhvillimeve ndërrajonale. Në fokus të kësaj konference ishin studime të ndryshme për sa i përket rajonit në aspektin gjeografik, historik, socioekonomike dhe kulturore. Në këtë konferencë kishte pjesëmarrës nga e gjithë Shqipëria, por edhe nga universitetet e tjera të rajonit. Për rektorin Alia Shari, kjo konferencë shkencore është e 16-a që organizohet në këtë universitet dhe ban një vend të rëndësishëm për atë çka do të përcjellë. Një konferencë si kjo, që quhet ndërkombëtare, me plot drejtë, me plot gojë, quhet ndërkombëtare në radh parë për temën poshtë që ka zgjedhur. Pra kjo çështje që trajtohet sot nuk ka të bëjë vetëm me gjeografinë, nuk ka të bëjë vetëm me universitetin tonë, me rajonin tonë, por është një çështje e në një masë pra shumë e gjerë për rëndësinë që ka. Nga ana tjetër, profesor doktor Selman Sheme në fjalën e tij theksoi rëndësinë e aspekteve gjeografike të Shqipërisë për zhvillimin dhe integrimin në Bashkimin Evropian. Më lejoni që të bëj një prezantim përmbledhës të këtij referati që trajton problemet të konceptit në rajonin, trashëgiminë e studimeve gjeografike në fushën e studimeve regionale, problemet e regionalizimit gjatë periudhës tranzicionit dhe domosdoshmërinë e studimeve regionale gjeografike për sikush si domosdoshmëri për menaxhimin e territorit dhe integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Konferenca shkencore ndërkombëtare zhvilloi edhe 10 sesione paralele ku të gjithë të ftuarit mbajtën kumtesat e tyre.